Veterani i ushtrisë lindimtar të Kosovës Zylfi Tejeci nga fshati Gorozhupi Hasit që nga 23 janari i këtij viti rezulton i zhdukur. Përpos një veture që është gjetur në lidhje me këtë rast ende nuk ka gjurmë të Tejecit që nga ajo datë. Kështu bëri të ditur edhe kryetari degës së OVL UÇK-s në Has Gjevdet Thaçi. Po bon tash 4 muaj, nuk ka asnjë informacion, do të thotë gjitha zhvillimi kanë shku siç janë deri tani, besë makina që ju ka gjetë, kerri flitës që ju ka gjetë me zgjurmë me gjaku, sepse edhe policia e presidentit e kanë marrë disa gjurmë aty. Ai thotë se familjarët e Tejecit janë të lënduar dhe të shqetësuar për zhdukjen e tij, të cilët po përballen edhe me paragjykime të shumta. Unë vazhdimisht kam kontakte me djemtë e tij, me 2 djemt, ata janë të shqetësuar edhe ka lloj paragjykime që nuk dihet përfundimi se çka do të del, po njën më shumë të lëndu përveç dhimbjen që kanë, që ka zhduk prindi tyne. Ne edhe nënimi shumë keq sepse u zhduk një luftari i ushtrisë lindimtare të Kosovës, nuk është kaq e thjeshtë. Sipas Thaçit ende mbetet e dyshim në zhdukja e veteranit Tejeci, pasi sipas tij ka kamera, gjithandej dhe vetura është gjetur në pej. Është pak mohabit sepse kur gjendet kerri makina bën 2000 kilometra edhe në Kosovë çdo metër thuaj se kem kamera, me gjesion në prononcimin e parë kam dhënë për mediat, që kanë treguar se kerri nuk ka mund të lëviz sepse ka pas kamerën ndyon prezident Gjaku, po gjet kerrin pej, gjet kerrin pej. Përveç të tjerash, ai thotë se ky rast duhet vazhduar të hetohet nga organet përgjegjëse.